CFO Pharma ka mbledhur në një event figura të njohura vendore dhe ndërkombëtare për ta lansuar prezencën e saj tashmë në tregun kosovar, me aparaturat më të avancuara për klinikat derma estetike dhe qendrat wellness dhe spa. Qëndroni me ne për intervista dhe detaje ekskluzive nga ky event. Drejtuese CFO Pharma Aesthetic, jam jashtëzakonisht e lumtur me nda me gjithë audiencën këtë moment. Për më pak se një vit kemi arrit me kriju partneritet me 10 partnera botëror edhe ndërkombëtar, të cilët hiq ma larg se një ditë ma herët i kishim në workshopin e organizum, të cilët janë ardhur këtu me tregu përvojën, ekspertizën e tyne, me nda së bashku me doktorat që nave që kemi në Kosovë, Shqipëri edhe Maqedoni. Partneritetet që ne i kemi kriju janë gjithë partnerat njohur anë e mbanë botës. Do me thonë, ne kemi sjell produkte edhe aparatura estetike, inovative, trendet ma të fundit botërore, kështu që gjithë njerëzit kanë me pas tash e tutje mundësinë mi provu edhe me trajtu veten e tyre me këto produkte të jashtëzakonshme që ne ekskluzivisht i sjellim veç për juve. Buonasera, buonasera a tutti, Mbrema. I am Dr. Sawas, the General Manager of CFO Pharma. This event in Kosovo is the first time we are doing it and one of the most important event because we are launching our aesthetic line for a lot of pharmaceutical company from Italy, from Germany, from France, from everywhere, and we would like to be part of your beauty and your changing in a better life.